Në Kosovë, vizitat të rëndësishme si muajt e fundit ka koqë nuk ka pasur. E shumica nga to, erdhën pikrisht në kohën kur qeveria e Kosovës tha se do hap urën e Ibrit që lidh qytetin e Mitrovicës jugore me atë veriore. Megjithatë pikrisht këto vizita sipas analistëve politik ndikuan që Kosova të bëjë një hap prapa në këtë drejtim. Po është vërtet që disa vizita shumë të rëndësishme, po themi një artilleri e rëndë e diplomacisë amerikane sidomos e qetësoi qeverinë e Kosovës që për mos të marrë vendime unilaterale. Por a erdhi kjo zmbrapsje e qeverisë sipas Arifit për shkak të fillimit të koordinimit me ndërkombëtarët apo se pati kërcënime nga këto vizita? Sa për dakordim, nuk besoj që sepse e kishim bërë shumë herët, por vetëm nga një, po themi, nga një kërcënim real diplomatik që çdo veprim më të tjeshëm në këtë apo në atë drejtim mund të ketë pasoja të rënda për shtetin dhe për individet. Mirë, po analisti tjetër politik Albinot Maloku nuk beson që mund të ketë pasur kërcënime, por nga këto vizita, qeveria e Kosovës pati një racionalitet. Unë nuk du me i marë si kërcënime, sa si referenca të ndryshimit politikave që duhet ndjekë qeveria e Kosovës nga ato cilat kanë qenë deri më tani që nuk kanë prodhu progres përveç regres. Dhe në këtë rash, unë nuk du me i cilësu në asnjë mënyrë kërcënime sa si të leqi e vrejtjes qeverisë me theks veçantë Republikës Kosovës për sile dhe soja. Kosova për hapje në urës është përplasur edhe me Bashkimin Evropian, për të cilën këta të fundit insistojnë të jetë teme diskutimit në Bruxelles. Anise në vitin 2016, palët kishin arritur një marveshje për hapje në saj.